Përshëndetje të ndëruar të lëshikuas të emisionit Ka për ëndrën, mirë se po takohemi edhe këtë të hënë. Eftuara e ditës së sotme është zonja Bedrie Shumolli, që është koordinatore e ansamblit Kastriotët, si dhe drejtore e organizatës jo qeveritare IOV. Sot kemi nderin dhe knatësin ta kemi për një intervist, kështu që për më shumë e ndjekim bashkëbisedimin. E ndëruar është nder dhe knatësi të kemi pjesë e emisionit. Faleminderit që pranuat ftesën. Faleminderit Sporit për ftesën. Ju përgëzoj shumë që jeni një radiotelevizion që thjesht ftohemi shpesh për të prezantuar vlerat, punën për kushtimin e gjithë antarëve, pjesëmarrës të ansamblit Kastriotët, thjesht për ta njoftuar edhe opinionin qoftë qytetit tonë, por edhe më lartë për punën që e bëjmë në ansambël. Faleminderit edhe njëherë për ftesën. Është më se kënaqësi. Dalim edhe tek ansambli Kastriotët, mund themi puna që bëhet aty edhe shihet në për aktivitetet e shumta që juve se mbani, por mund themi sa është e bukur të kultivosh, mund themi muzikën shqiptare, vallet shqiptare, edhe gjithë punën që ju e bëni brenda ansamblit. T'ju them të drejtën, populli shqiptar ka traditën dhe kulturën e vetë, qysh në korat e hershme, do thotë edhe është nder dhe knasi thjesht pjesë ansamblit, ku aty promovohen, trashëgohen dhe përcillen brez pas brezi kultura dhe trashëgimi a shpirtërore e popullit ton, sepse ne kemi një histori sa heroike, sa të dhimshme, sa dhe të sakrificës, andaj aty ku shihet puna dhe gjitha ajo sakrificë gjatë gjithë historisë shqiptare, normalisht kultivohet, trashëgohet dhe përcillet brez pas brezi që edhe të rinjë tanë të njihen dhe të adinë gjithë këtë punë dhe përkushtim për lirinë dhe dashurinë që du të ketë se cili njëri edhe në këtë rast edhe popullin për popullin e vetë. Kështu që besoj që kënga dhe valet është një ulidhse për këtë promovimin e duhur që duhet bërë për gjithë traditat unike që populli shqiptar ka. Është vërtet, populli shqiptar ka një traditë mjaft të bujshme, dhe pse jo, kjo mos përcillet dhe të kultivohet pikresh në ansambël, kur aty është gjithë krimtaria shpirtërore e popullit tonë. Ne e dim që gjithë historisë kemi të rënd të shumët, të cilet kanë vuajtur dhe kanë dhënë gjithçka nga jeta e tyre, nga puna e tyre, për këtë liri që ne egzojmë sot, e pse jo edhe ne të përcjellim dhe të ruajmë dhe të gjeneratat e tjera të përcjellim këtë dashurin dhe i vendit, pse jo dhe për mes këngës dhe valës. Kështu që mund themi është një idej mjaft e bukur dhe e jashtëzakonshme që ky hapi të shihet edhe nga gjithë qytetarët dhe më gjerë. Kështu që ju e keni bërë vetë se punën. Tash po ndalim të është ashtë ose po në retrospektiv, po ndalim të kjo pjesa e ansamblit, dhe të të është ansambl që ka funksionuar qush nga vitin 1967 dhe këtë vetë sigurisht feston 57 vjetorin dhe që atëherë dhe sot dhe ja barë traditën dhe kulturën e saj, me gjithat jo vetëm qyteti jonë që mburët me këtë ansambl, po mburët edhe gjithë Republika Kosovës, sepse aty ku promovohet kultura dhe trashëgimia shpirtërore e popullit, sigurisht ajo ruhet dhe shkon brez pas brezi. Edhe kjo është një knasësi e veçantë që edhe ne sot, gjithë ata që jemi rritë bashkë, që jemi pjesë ansamblit, por edhe sot që kultivojmë dhe bëjmë thirrje, kushtrim edhe për të afruar dhe gjeneratët e reja, dhe kjo është një punë që me të vërtet do mund. Por edhe pasion, nëse nuk është pasioni dhe dëshira, sigurisht që nuk është edhe puna, por me gjithat e shoh që bëhet një punë jashtë zakonisht e mirë. Zakonisht kemi provat, mbajmë provat njëherë një javë që i kemi të rregullta, por duke ditur se tani veç kemi iniciativa të ndryshme edhe jo vetëm në qytetin tonë, por edhe në qytetet tjera, por edhe jashtë,
për organizimin e festivaleve të ndryshme, gjithëherë kur na bëhet ftesa ne jemi prezent aty dhe sigurisht që asnjëherë nuk kemi kthyer pa çmime të ndryshme. Sepse kultura dhe tradita e ansamblit ton, por e gjithë popullit ton, shfaqet aty dhe është burimore. Në një formë apo në një tjetrën, mund themi e cekët edhe ju që keni prova të rregullta, edhe a mund të na shpalosni edhe ne si shkon procesi i provave, do me thënë si gërshetohet kënga, valja dhe gjithçka brenda ansamblit. Unë e cika që një ditë një avë dhe thot i kemi prova të rregullta. Të gjithë antarët e ansamblit sigurisht që këtë e kanë pasion dhe bojnë me dëshirën më të madhe. Dhe provat gjithëherë kemi pak në orë, do të themi pak më vonë, nga ora 8 zakonisht, sepse të gjithë punojnë, kanë edhe një punë tjetër që mbajnë familjet e tyre, kurse puna dhe përkushtimi që bëhet përbrenda ansamblit është pasion dhe bojnë me dëshirën më të madhe. Përveç provave të rregullta, do thotë që i kemi të premteve zakonisht, kur ftohemi në një festival tjetër, sigurisht ato bëhen edhe më të shpeshta. E organizojmë edhe prova ndoshta edhe 2-3 herë atë sa është nevoja. Dhe për brenda asaj prove, sigurisht ne e presim dhe gjithë të tjerët që janë pjesëmarrëse e presim me padurim sepse ka gjithë ai stresi i javës që i kemi me punën tonë, me obligimet tona familjare, ne e zbrazim atë, është edhe një knasi. Mblidhen të gjithë vinë me rregull, do të thotë ansambli ka rregullat e veta, të gjithë vinë me kohë, i përmbajnë rregullave, mbajmë qetësinë, kur normalisht ndoshta prej një lodhje paksa gjysmore apo një ore, sepse ajo do përkushtem, flasim, bisedojmë lirshëm dhe pastaj fillojmë punën. Aty ushtrojmë këngë të ndryshme, provohen një herë, dy herë, derisa kënga apo vallja të dalë tamam në atë piedestalin më të mirë të themi ne. Ja ku dalim edhe tek puna juaj, që keni bërë edhe me nxënës, do më thënë duke punuar, mund themi, me orë të shumta dhe duke u dhënë atyre mundësin që të promovojnë këto vlera, do më thënë të tregojnë më shumë rreth kulturës shqiptare. Është e vërtetë, ansambli ka këto dy vitet e fundit që është marrë edhe me këtë punë. Kemi bërë thirrje, këto i kemi shpërfaqur edhe në përjetës sociale, që edhe opinioni qytetarët e komunës tonë të kenë njohuri, që ne kemi bërë thirrje për antarësimin e gjeneratave të reja, respektive shtërinjve. Nuk kemi anashkaluar asnjë moshë, do të kemi përfshirë moshë ndoshta edhe 5, 6, 7 vjeç, po dhe kuptohet edhe mosha pak më të rritura. Interesimi ka qenë i jashtëzakonshëm, edhe vitet e kaluara, por me një ndryshim këtë vit dhe vitin e kaluar, sepse vitin e kaluar kemi shku në përshkolla, do të thotë kemi prezentu ansamblin. Para prakisht kemi bërë një hyrje, kemi prezentu sigurisht 2-3 këngëtare të ansamblit, dhe pastaj përmes vënjes në disponim, themi ashtu, edhe kultivimit e ta dëshirën që dhaj mund tjetë pjesë ansamblit, ka marrë guximin dhe ka këndu një kongë dhe shumë shpejt. Keni mblidhur talent. Po, shumë shpejt është dakorduar, dhe tëtë, sepse nuk është letë të këndësh me qifteli, dhe ty është në notat e qiftelis, mirë po, zanësit ja kanë arritur. Kështu që është një iniciativë jashtë zakonisht e mirë, sepse kemi pas interesim të të rinjve, dhe tani ata kanë qenë edhe pjesë e ansamblit, pak vitin e kaluar me gjitha provat që i kemi pas dhe gjitha dëshirën e flak të nxënësve të shkollave do të thotë që i kemi vizituar, kemi shfaqur një program në shtëpinë e kulturës që prindrit, por edhe gjithë pjesëmarrësit kanë qenë jashtëzakonisht të kënaqur me punën dhe përkushtimin, kuptohet edhe të pjesëtarëve të ansamblit, por edhe të prindve dhe nxënësve, por edhe gjithë mësafirve të tjerë. Kurse këtë vit, dhe të ftesën për 100 pjesë ansamblit, e kemi bërë edhe për mes antarve që i kemi në ansambl, por edhe për mes rjetëve sociale,
kemi persona do thotë që janë marrë enkas me këtë punë, kanë bërë postere të ndryshme dhe secili prej nesh kemi marrë dhe kemi dërguar në përshkollat të ndryshme të qytetit. I kemi vendosur pikërisht aty ku ato shihen më shumë dhe nxënësit lexojnë çka është në pyetje dhe sigurisht prindrit kanë marrë këtë informacion dhe janë lajmëruar në shtëpinë tonë ku i kemi ne ku i mbajmë provat. Këtë vetë do thotë, pra konkursi është hapur dikon ka 20 marsi dhe është mbyllur pak para disa ditëve dhe në fakt i kemi ndarë në përgrupe. Grupi i parë është takuar të mërkurën, e kaluar dhe tëtë, sepse për shkak të numrit të madh nuk kemi pas mundësi të marrim të gjithë, po i kemi ndarë, i kemi seleksionuar në grupe. Në grupe të caktuara. Po, dy grupe janë ftuar, tash është grupi 3 dhe 4, kështu do të vazhdojmë, dhe ka pas interesime në fushat të ndryshme, sepse ftesa kur është bërë, nuk është bërë vetë për këngëtar dhe valtar, por është bërë në fushat të ndryshme. Për shembull, kemi një rast interesant të një nxënësi, i cili është paraqitur se do të jetë ose do të merret kryesisht me projekte të ndryshme ku do të punoj dhe hulumtoj në instrumentet muzikore. Wow. Bile, kemi edhe një nxënës, nuk po e përmend me emër, është në klasën e 8, që në fakt veç ka filluar dhe ka bënë një punim, një hulumtim shumë të mirë për plisin shqiptar. Dikun 62 faqe, ka marrë video, është interesuar dhe fakt të ansambli unë ka pritur me shumë knasi. Kështu që ja ku shohim edhe mund themi pranimin e punës të talentave të rinë që ju e bëni edhe e vlerësoni. Ja zakonisht shumë e vlerësojmë dhe jemi shumë të kënaqur. Pse tashti? Shtohet pyetja. Duke parë se teknologjia ka marrë hovin dhe jemi në një kohë kur me të vërtet fëmijët tanë janë të varur, ta them kushtimisht ashtu, janë të varur tash prej teknologjisë, telefonave të menqur. Iniciativa jonë kryesore ka qenë përveç bartjes trashëgimisë shpirtërore, kulturore të folklorit tonë të gjeneratat e reja, ka qenë edhe kjo e dyta, dhe të që fëmijët tanë mos merren me aktivitete, me dukuri të tjera negative, por thjesht merren me diçka që është me të vërtet pasuri. Edhe kjo ka qenë ajo... Kjo është pasuri. Po, kjo është pasuri, dhe po besoj që ja kemi arritur. Ja edhe keni arritur me shumë sukses. Kjo iniciativë nuk do të ndalet këtu, por sigurisht që do të vazhdoj, prej ansamblit edhe sot, edhe pse janë gjenerata të reja, kanë dalë këngëtarë të mirë, valtarë të mirë, se tash kemi edhe grupin e valtarëve, që ne kësohemi për këtë punë që e bënë edhe valtarit, dhe të të kryetari i grupit atyre të valtarëve. Edhe e bënë me pasion edhe, i së është pezion tani, por e bën me dashuri. E bën nga vullneti dhe dëshira. Dalim tek organizata jo qeveritare IOV, a mund të na, ju jeni si drejtore në këtë organizat, kështu që a mund të na shpalosni më shumë detaje rreth organizatës, se si shkon procedura, cili është qëllimi dhe mundësit që ka për para kjo organizatë. Dua të them kushtimisht se para dy vitesh, dhe të të ansambli Kastriotët është pranuar në IO, pra që është partnere organizatës e kombeve të bashkuara për shkencë dhe kulturë, dhe gjithashtu këshillit ekonomik dhe social të OKB-s, dhe bashkarisht me disa nga antarët ansambli, dhe të të që janë udhëheqje, të them edhe koordinatorin tash të them të kësaj organizate, Besnik Rustemin, a i ka qenë pjesë marës këtë vitë në Portugali, ku aty janë bledhur të gjitha shtetet, ku ka paraqit kulturën e tyre tradicionale, dhe sa po është këthyër, kemi marë si iniciativë bashkanesht, që edhe ne të aplikojmë dhe të si organizatë, jo qeveritare, të në Ministrinë e Punëve të Mbrenshme dhe është pranuar, thotë me emrin Organizatë e Arteve Popullore në Kosovë, e nuk përfshin vetëm qytetin e Ferizajt, po përfshin gjithë Kosovën. Ndoshta ka qenë pak edhe sfiduese, ndoshta pak edhe... Pa tjetër. Pak ndoshta e ku marrë me frikë, se atë do t'ja dalë, dhe jam emëruar drejtoresh, që bashkarisht punë t'i koordinojmë me grupin
që është antar do të ati grupi dhe me zotrin Besnik që e përmenda. Dhe pasi që është formuar si organizatje jo qeveritare, është pranur do të thot me 15.3.2024, pra ka do të një muaj ashtu, që jemi pranuar si... E keni pritur me gëzim, besoj. Po, e keni pritur me gëzim. Qëllimi i kësaj organizate është që edhe ne të funksionojmë si kushtetet e tjera, thjesht nuk është qëllimi vetëm këtu në vendin ton të paraqesim kulturën dhe traditën shpirtërore dhe popullore të popullit ton, por thjesht dalim edhe jashtë, promovojmë këtë kulturë edhe jashtë, pse jo. Po pse një ditë edhe ne të jemi një koçire dhe të vendeve të tjera që do të prezentojnë kulturën e tyre edhe në vendin ton. Patjetër, kështu që besoj që është një iniciativë për tu përgëzuar dhe duart rokitur, sepse në një formë apo në një tjetrën që të gjithë shtetet të shohin kulturën tonë unike dhe të veçantë është një hap shumë i madh. Kështu që përgëzime të mëdha. Faleminderit. Sado që njeriu thashë edhe më herët të përmenda që është pak ndoshta për ne pak sfiduesi fillimi dhe çdo fillim është i vështirë, kuptohet. Sigurisht që neve na duan tash donacione, pa ndihmën e të tjerëve na nuk mund të funksionojmë, por tani kemi filluar të kërkojmë edhe donatorë që të cilët do të na mbështesin, sepse një udhtim jashtë normalisht është kushtues. Dhe po besoj që veç kemi fillu të bisedojmë dhe të punojmë në këtë drejtim, të gjejmë donatorë dhe të na përkrahin, sepse është një iniciativë jashtëzakonisht e mirë, jo vetëm për ne si qytet, po më shumëti për të rinjt. Kështu që duhet të ndodhe dhe duhet të realizohet. Besoj që po, sepse veç po mendoj që veç kemi të interesuar, normalisht na nuk funksionojmë pa organet drejtuese të komunës dhe të vendit. Kemi bërë disa kërkesa, po besojmë që ditë vendin do të pranohen dhe do të na ndihmojnë rrugtimin e kësaj pune, që mendojmë se është jashtëzakonisht e mirë dhe e bukur, kuptohet. Ju jeni edhe arsimtare, kështu që gjithmonë i keni kushtuar një vëmendje të plot, mund themi artit dhe kulturës dhe promovimit të kësaj kulture unike, kështu që puna juaj me nxënës, por edhe me antaret e ansamblit shihet, por në një formë apo në një tjetrën, sa e bukur dhe sa unike është të punosh me fëmijët dhe të tregosh atyre gjithë, mund themi, fuqinë dhe bukurinë e popullit shqiptar. Sinqeresht, tash gjua Shqipe lidhët edhe me folklorin, se se në kuadër të gjua Shqipe ne shpjegojmë shkolle dhe traditën, kulturën popullore, edhe nëse nuk e kemi në plan programe, në gjithherë, sepse kemi të drejtin e 20% të materialit që jemi autonom, unë me përkushtim dhe pjesën më të bukur, edhe kur unë dje më smirti, e shpikoj pjesën e kulturës populore, duke përfshirë dhe të duke filluar nga jo lirika populore, familjare, shoqërore, historike, e për të kaluar edhe të pjesa epikës, ku përfshirë prallëzat, anekdotat, fjallët e urta e të tjera. Po me shumë dashuri, dhe të të dhe me përkushtim, i qasëm kësaj time edhe në shkollë. Edhe thashë edhe majra që edhe nëse nuk e kemi në plan programu, gjithherë, veqoj temat të ndryshme dhe thjesht i bojnë zansit kultivues të tyre, se për derisa na e shpjegojmë këtë pjesë, po për marrë shembull ninullat, që janë sa të dashura, sa të ëmbla, edhe unë si gjyshe tash normalisht që kam nipa dhe mbesa dhe kur e vëjmë fosh një gjumë, sigurisht që me shumë dashuri do t'i këndoja një ninull. Pa tjetër. Që edhe fëmijët, kur i shpjegojmë shkollë dhe nxënësit do thotë, arri të ta iniciojë mbledhjen e ninullave apo këngëve të dasmave apo dhe këngëve historike, që por gjithherë kërkoj që jo nga të rinjtë, jo nga interneti, po nga ata më të vjetre që i keni shtëpi, sepse kush më mirë se të vjetrit e përcjellin gjenerat pas gjenerate këtë pjesë, këtë thesar të bukur të letërsisë popullore. Kështu që besoj që është mjaft e bukur edhe gjithë puna juaj, edhe me nxënësit tuaj, por edhe me ansamblin
tani më edhe si drejtore e organizatës ju qeveritare i AVE, kështu që është një rrugëtim mjaft i bukur dhe i pasur. Unë po mendoj se tani e kemi arritur atë moshën, kur ne duhet kontribuojmë gjitha fushat për të ngritur këtë popull, kjo ashtu kështu ka qenë gjithherë ngritur, ka qenë gjithherë madhor, por tani në kohë më të reja të ngrisim edhe më shumë këtë kulturë, këtë traditë të popullit tonë, sepse vetëm kjo na mban gjallë. Dhe e bëjmë me dashuri, qoftë edhe në shkollë, qoftë edhe në ansambël, qoftë ashtu edhe në këtë organizatën e re jo, sepse përpara nesh kemi fëmijë, ata të cilët mendojmë se nesër do të na udhëheqin. Dhe këtë e bëjmë me pasionin më të madhë, me dashurinë më të madhe. Për derisa, ne nuk lidhemi shpirtëre, sepse po atë ditë që ka marrë ditarin dorë, dhe po atë ditë që punoj dhe në ansambër, pa hyrë në botën shpirtërore të fëmijëve, pa i dashur fëmijët, pa e dashur edhe profesionin, sigurisht që nuk arrin rezultate, kështu që në atë moment që hynë klasë dhe para me e kam zënësit, atë janë si fëmijët të mi, dhe gjithë përkushtimi dhe dashuria qëndron tek ta. Asgjë, shpesh e marr një fjalë të urtë popullore të vjetërve, thotë, kë ki dëshirë ta shohësh më mirë, thotë, më mirë se fëmijën tim, as kë tjetër, por jo vetëm fëmijët, do thotë mit që i kam rritur, i kam lindur, i kam rritur, por fëmijët në përgjithësi janë edhe fëmijët tanë. Kështë që me në dashurin, më të madhe në këtë punë, se jo. Por e gjithë të tjere që punojnë ashtë në se jo. Ishte nëse në derë dhe klasit ju kisha pjesë e misionit, nga që ju sot keni sjellur edhe një këngëtare dhe dy valltare mund temi të ansamblit Kastriotët, edhe për ne është nderë që ti kemi edhe për intervistë, kështu që mund temi bashkëbisedimi ynë dhe të sjelli mesazhin që në një formë apo në një tjetrën të gjithë ne duhet të kontribojmë në promovimin dhe kultivimin e kulturës shqiptare në përgjithësi. Sinqerisht, kur më bëtë ftesën, se ndërsa kjo dhe të ishte ma imirë të cekët në filmin, po tani është rrida bisedës që duhet të them këtë, me dashurin më të madhe, me pëlqimin më të madhe, pra unë ndërsa ti përfasoj këto, po nxënësit kanë qenë ato i pasioni ima e bukuria që i jep dritë këti emisioni, që pikërisht me këta nxënës që kemi punuar dhe i kemi pjesë të ansamblit, pse mos përfasojnë sot, t'ju tregojnë dhe t'jenë një udhërrëfyes edhe për të rinjtë të tjerë që ende nuk janë përfasuar dhe të jenë pjesë ansamblit, sepse edhe ne jemi të knaqur që i kemi sot këto. Dhe jo parsye janë më të rinjtë ansamblit dhe po besoj që kanë bri rezultate. Edhe njerë ju falenderoj shumë për ftesën, unë dhe gjithë ansambli jemi të nderuar që kemi qenë pjesë e misionit tuaj. Edhe ne ishim të nderuar, knaqësi. Vazhdojmë bisedën me Olza Hashani, që është antare e ansamblit Kastriotët si këngëtare. Kështu që Olza është nderë dhe knaqësi të jesh sot me ne. Gjithashtu edhe për mua, faleminderit shumë për ftesën. Olza, ti je antare e ansamblit Kastriotët, në rolin e këngëtare, sepse kjo është gjëja që ti ditë bësh më së miri, kështu që a mund të na tregosh edhe ne mund të themi më shumë rrugëtimin tënd me ansamblin, por edhe me këngën në përgjithësi. Unë jam pjesë e ansamblit si antare gati që një vjetë e gjysëm. Prej ansamblit, unë kam mësu shumë sene treja, kam vizitu plët vene, po ashtu edhe kemi rëmby edhe shumë qmime si ansambël. Në një forma apo në një tjetërën, ti njihesh për zërin të ndë mahneqëm, kështu që a mund të na tregosh për talentin të ndë rreth muzikës, sa e donë botën e muzikës dhe artit në përgjithësi? Unë që nga një mosh e vogël, kam dashuru ti për shumë muzikën, edhe e shëtë armën time si një muzikante. Pjesë e ansamblit, ti ke kënduar këngë të shumëta edhe në aktivitetet dhe festivalit që keni mbajtur, a mund të na tregosh disa nga këngët që ke kënduar dhe mund të themi
knarësinë dhe ndjenjen e jashtëzakonshme të jesh pjesë e ansamblit? Kam këndu të për këngë ndryshme, këngë popullore, po njëra për tyra është Gjamadoni Kuqë Si Gjoku, me cilin kam performu në shumë festivalet ndryshme. Pastaj, kur dalë në skenë si një soliste është një emocion dhe pak stres, por me kalimin hiqet ai stres se kur e shaq që publiku po të adhuron, po duar të rëkit për ty, edhe e bën skenën për vete. Do me thënë, daljet e shpeshta me ansamblin të kanë plotësuar edhe ty profesionalisht si këngëtare. A mund të nga të regosh edhe për çmimet që ke rëmbyer edhe për pjesëmarrjet e tua të shumta në festivalet përveç aktivitetet brenda ansamblit? Ne si ansambl kemi rëmbyer shumë çmime, kemi rëmbyer çmime të ndryshme si orkestra më e mira ansamblit, e shumë të tjera, solistja më e mirë e ansamblit, instrumentalisti më i mirë i ansamblit. Po ashtu kemi shku në festivalet ndryshme, si në festivalin e Klin, në festivalin e Viti, që ka qenë Flakadoni i Karadokut. Po ashtu kemi edhe, tani kemi edhe shumë festivalet tjera që puna presin në shumë vendet ndryshme. Olza, a mund të na të regosh për këngën tënde të preferuar, që e këndonë mund të themi me një ndjesi të jashtëzakonshme, sepse të kemi parë që në moshë shumë të vogël të inkuadruar në botën e muzikës, kështu që na trego për këngën tënde të preferuar edhe daljen e parë publike që ke bërë për herë të parë në skenë. Kënga ime preferuar që këndoj me shumë zamër dhe me shumë emocione është kënga Ndalu Vllata Puthi Pushkën nga këngëtoria Violeta Kukaj, që përcjell shumë emocionet ndryshme dhe paraqitja ime e parë skenike ka qenë me shumë emocione edhe normalisht me shumë stres. Kur ka qenë dalja e parë publike, në cilin festival ose në cilin skenë? Dalja ime e parë publike ka qenë me kursin tem të muzikës, ku kemi mbajtur koncerte për fund vet ose për festat ndryshme, por paraqitja ime e parë në një festival ka qenë festivalin Fëmijët e Gëzuar, ku aty kam rëmbyer çmimin me vend të dytë. Kështu që besoj që e ke nisur në barë gjithë rrugtimin të nësaj përket botës o muzikës. Po. A mund të na të regosh, mund të themi më shumë detaje rreth gjithë rrugtimit të në brenda ansamblit, si e shoqëria që keni në mes këngëtareve, valtareve, sa mirë është jesh pjesë e ansamblit, duke nxjerrë kështu edhe një mesazh për të gjithë ata që na ndjekin që ti bashkohen për fasimit të ansamblit. Si që cika dhe më herët, unë jam antore ansamblit gati një vjet e gjysëm. Ansambli më ka prit shumë mirë, kanë qenë shumë të shoqërushëm, edhe ansambli në nëse dhe shosë si familja ime e dytë. Aty kam shumë shoqëni, ku në gjithë festivalin në shkojmë bashkë, ka plët emocionit mira, ka stres, gjithat mirat. Po, une ju bëj thirrje të gjithë të rinjëve, që ja vlen të ju bashkoni këti ansamblit, sepse marrë një eksperiencë shumë të mirë për veten. Olza, ishte nderë dhe knasit kisha pjesë e emisionit. Faleminderit, ishte nderë edhe për mua. Elsa, faleminderit që je pjesë e emisionit në ditën e sotme. Faleminderit për ftesën. Elsa, mund të na prezantohesh më shumë, që të njohim unë dhe publiko. Unë jam Elsa Azizi, një valtore e rejtë të Kastriotet. Para një vite kam qënë valtore, por edhe tashmë, po ashtu këtu ku regjistrova tek ansambli Kastriotet, ishte një emocion shumë i mirë, pasi që në shkollën time të Fikqonga, kanë pas disa shpjegime për këtë ansambël, të cilin unë mora eksperiencen për më regjistru tek këtë ansambël, që një vit diçka që shtetë për më ka një valtorën tarnë. Elsa, ti njihesh edhe për valet e mrekullueshme me vajzat që bëni brenda ansamblit, kështu që a mund të na tregosh daljen e parë në skenë edhe mund të themi ndjenjen e bukur të kërcimit?
Kena pos daljen e parë në skenë për ndirë të ditës së mësuesit më 7 mars të kë shkollat të Fikçonga, duke prezentuar vollën Matione, që e kene marë nga zëtëri arsimtori jonë Fadel Ramiqe, cili e në mësën vollët dhe provat që i bëjmë gjithë dëtë, pëthuaj se 3 herë në joftë dhe marrim këshilat të mira. Emocionet ndorë me njëra tjetërën se është shumë mirë edhe kemi emocione edhe gëzem që jemi ndirë të ansamblet. Elsa, a mund të na tregosh më shumë edhe për mund themi shoqërin që keni krijuar brenda ansamblit, se si shkojnë provat edhe si është rrugtimi jëtë? Shoqëria është shumë e mirë, përderisa na jena atë duke bërë me gëzim një punë dhe jena duke shku drejt në rrugtimi më të mirë, përderisa çdo emocion që kemi e ndojmë njëra tjetrën, edhe kemi arsimtorin që për çdo sen na qëndron ofër, po ashtu edhe ansamblin antarët e tjerë, që na ndihmojnë për ndonjë gabim apo diçka, po na jena shumë, jemi shumë të komplikuar edhe nërmëzvejtit të mirë. Elsa, a mund të na tregosh gjithashtu edhe për vallën tënde të preferuar? Vallja e preferuar deri tash është vallja Matione, që kemi bërë që dy herë kemi prezentuar dhe është një vallë shumë e bukur, në të cilën bëjmë prova 3 herë në javë. Për këtë vallë të ushtrojmë dhe me instrumente live. Deri tash ka qenë me muzikë nga YouTube-ja, po tash jemi duke e bërë me instrumente live nga orkestra jonë. Elsa, një mesazh për të gjitha ata që na ndjekin, a duhet patjetër të bashkohen me ansamblin? Do ishte shumë mirë për juve që jeni sikur në moshtimin të regjistroheni këtë ansambël, pasi që kur e ke me kënaqësi edhe e prat për me shku dikon për vallëzim, këndim apo edhe instrumente tjera, do ishte shumë mirë që të regjistroheshin për shkak që edhe aktivitetet janë shumë të mirë me këtë punë. Çdo sen normal, mësme i lanon është mësimet e senet tjera, po edhe aktivitetet që i bëjnë a jashtë mësimeve, për shembull për vallëzim, këto që i bajone, janë shumë mirë. Sidomos AKV Kastrioti më njëherë të regjistrohen. Elsa, ishte nderë dhe kënaqësi, faleminderit që ishe sot me ne. Faleminderit. Jasemina, faleminderit që je sot me ne, është nderë dhe kënaqësi. Faleminderit shumë për ftesën. Jasmina, mund të na prezentohesh mua dhe publikut që të njohim dhe më shumë edhe aktivitetet e tua. Unë jam Jasmina Shaboni, jam antore e re e Kastriotit AKV. Unë e kum po që Kastrioti AKV, du me thonë ansamblja Kastriotit, ka në ardhë në shkollën SHMF të Fikçonga. Do me thonë ansambli Kastrioti ka bërë një prezentim në shkollën tënde edhe aty ti je njohur me ansamblin dhe ke vazhduar të jesh pjesë në sektorin e valleve. Po, patjetër. Keni pasur edhe disa shfaqje, kështu që a mund të na tregosh disa nga shfaqjet që i keni bërë? Po, i kemi pas dy shfaqje. Këto dy shfaqjet kanë qenë hera parë që unë po dalë. Hera parë është që unë kur kam dalë, është Flakadoni Kanadakut, është kur ka qenë një emocion tepër i madh. Keni kërcyer valle me motive. Po. Edhe hera e dytë kur ka qenë për 7 marsin. Po. Edhe aty ka qenë dalja jote. Po, e dytë. Po. Kështu që sa ka ndikuar ansambli që të jesh mund të themi më afër me shoqërinë që ke krijuar. Po. Unë e kam krijuar një shoqëri shumë të mirë me ansamblin e Kastriotëve. Është një knatësi që ona e kam për ta, pa tjetër që na e bëjmë të pa mundurën për me donë skenë, për më konë matë mirë. Ju keni edhe proba brenda javës, kështu që sa me padurimi presni provat edhe që të tregoni një hurit e juaja për valet. Provat janë shumë të mira, dhe me thonë e prismi me shumë knatësi, se e kemi edhe një prëf që na mëson shumë mirë, edhe gjdo 3 javë, e bëjmë me knatësi qëtë vole. Jasemina, një mesaj për të gjitha ta që në ndjekin. Une i kisha lutë gjithë antarë që janë këtë moshën time, që të vinë ansamblin e Kastriotëve, sepse është shumë e mrekullueshme edhe është një emocion të tepër i madhë. Edhe është një mundësi shumë e mirë, apo? Jasemina, ishte nderë dhe knatësi, faleminderit që ishe pjesë e emisionit. Faleminderit edhe juve. Ishte kjo të ratë që kemi përgatitur për të hënën e sotme. Bashmiru papshim, të hëna.